Dita është përndarje së dëftesave për nxënësit e shkollës nëndvjeçare Republike Neim Babameto, këtë vit ka qenë pa zakont, pasi godina ju në ushtrua procesi të shembjes pas dëmtimit nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Dy kolonat kryesore në pjesën ballore nuk mund të rikonstruktoheshin. Për këtë arsye, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit realizoi shembjen e kësaj ndërtese. Ditët e fundit ka nisur puna për rindërtimin e kësaj godine. Për Adrianet, lajmin e konfirmoi drejtuesi i kësaj shkolle Xhevdet Hoxholli, ndërsa fati i përfundimit të punimeve është përcaktuar dhjetori i këtij viti. Drejtuesi i këtij institucioni arsimor thotë se me fillimin e vitit të ri mësimor, nxënësit do të shkojnë në shkollën e mesme Leonik Tomeo për të zhvilluar procesin mësimor gjatorëve të pasdites. Un jam shumë i lumtur sot meqense ka filluar ndërtimi i shkollës në Babameto, ka 2 ditë që ka filluar dhe do vazhdoj me ritme shumë të shpejta sipas kontakteve që kam patur me inxhinierin e firmës, e cila duhet të përfundoj brenda muajit dhjetor të vitit 2020. Kjo do ishte një zgjidhje shumë e mirë dhe shumë e kënaqshme për të gjithë komunitetin dhe fëmijët që vazhdojnë shkollën tek Leoniku për momentin, mbas ditë, domethënë do të jetë për fillimin e vitit. Megjithatë, nga kontaktet që kemi patur me prindërit me gjithë komunitetin, janë shumë të kënaqur që filloi shkolla shpejt dhe të ecë me ritme të shpejta. Duke uruar që cilësia e punimeve të jetë kënaqshme, drejtuesi Hoxholli ndan detaje mbi projektin e ri të rindërtimit që ka nisur të zbatohet ditët e fundit. Ndërkohë, sipas takimeve dhe sipas projektit, shkolla është planifikuar të bëhet me 4 kate, me të gjitha ambientet e nevojshme, duke përfshirë palestrë dhe ambientet tjera të infrastrukturës së shkollës. 750 ka qenë numri i nxënësve në vitin mësimor që sapo përfundoi, ndërsa ka nisur procesi i regjistrimeve për atë pasardhës, i cili është shoqëruar me një stepje nga ana e prindërve për t'i regjistruar fëmijët e tyre në këtë shkollë si pasojë e mungesës së godinës. Ka patur ato fillim në fillimet e veta, si thuaç, stepjen e nxënësve të prindërve, duke patur shumë lëvizje për të vajtur nga këtu te shkolla Leoniku dhe kthimi pastaj më vonë. Por duke parë fillimin e shkollës, dyndja e regjistrimit të nxënësve klasë parë është rritur këto 3-4 ditë të fundit. Kështu që kjo shpreh optimizëm edhe të prindërve edhe të gjithë kolektivit. Kështu që them që do vi duke përmirësuar ajo stepja që ka qenë fillim lidhje me regjistrimin e nxënësve. Shkolla Nëndvjeçare Republike Neim Babameto është ndërtuar në vitin 2008. Ajo është ndër më jetë shkurtrat në qytetin e Durrësit. Më njëherë pas 26 nëntorit 2019, u bë pjesë e hetimeve si pasojë e mungesës së cilësisë së punimeve, por përgjegjësia ende nuk është konkretizuar në emra konkretë.